në raport mashkull-femër dhe anasjelltës. E ka fjalën për të martuarit, pra nga të dy gjinit. E ka cek për të martuarit edhe për të martuarat, mirë po Allah subhanu wa ta'ala, i cili është kriju si yn, i cili na njeh neve ma mirë se na vetë vetën që ka njohim, edhe i cili na ka obligu me disa obligime, të cilat ato mirën si preventiv, por mos marë deri të ajo ma e keqja. E një prej këtyne preventivave, s'ka dyshim se ajo që ka e para mundet njeriu me rëshqit në këtë pikpamje, është edhe shqicimi për këtë që ka Allah në sure Nur, në ajetin 31, në thot, në drejtot, gjësirë për mes Muhammedin s.a.s. Kulli lë mu'minin, thuju besimtare, të leti ulin shqicimet. Allah kështu po në thret në Kur'an. Edhe, ajeti vijus, thot thuju edhe besimtareve, edhe ato leti ulin shqicimet. Pra, në këtë ajet nuk po shohim se po bëhet dallimi mes ati të martuarit edhe të pa martuarit. Për gjithësi, çdo besimtar duhet, ashtu si i ka hije, ashtu si duhet një besimtar të esë në rrugë, ashtu duhet edhe shqicimin me ullë, kështu po na thot Allah subhanahu wa taala pa marr parasysh a është i martuar as është i martuar. E kjo vlen pa kurfar dyshim edhe për gjinin tjetër. Mirë po ja që të i pas parasysh rrethonat në të cilat po jetojmë, vështirë është nga kjo të shpëton njeriu. Mirë po Allah subhanahu wa taala një prej emrave dhe vetive të tij është edhe Er-Rahman, Er-Rahim, i mëshirshëm, i gjithëmëshirshmi. Përmes një hadithi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam na tregon se thot shqicimi i parë është prej shejtanit, ndërsa shqicimi i dytë është i yti. Pra, nuk na merr në llogari për shqicimin e parë, mirë po njeriu duhet më njëherë me e largu shqicimin edhe me e kujtu dënimin Allah subhanu wa ta'ala, ose spakut hidhrimin Allah subhanu wa ta'ala, që mos me vazhdu ma tute në shqicim, se atë parën, po na falë Allah subhanu wa ta'ala, se edhe në një hadith, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na tregon rrezikun e shqicimit, se thot kjo është shqicimi është shigjeta e shejtanit. Dhe kjo është ajo dera e parë përmes cilit hyn shejtani në zemër të njerëzit edhe pastaj mund ta bie në sprova të ndryshme edhe në lajthitje të ndryshme shumë të rrezikshme. Këtu duhet të ndalen paksa tek një lutje kur ka bërë Muhamedi alayhis salam për atë se ka thënë o Zot na i fal gjunahet që i bëjmë me qëllim dhe pa qëllim. Nganjëherë kjo edhe keq kuptohet dhe njerëzit thonë se mund bëjmë gjuna edhe me qëllim dhe Zoti na i fal sepse kështu është lutur Muhamedi alayhis salam. Si mund ta komentoni këtë sepse ka keq kuptime? Nëse kështu dikush e kupton këtë hadith, atëherë shumë ka gabu edhe e bjen veten në një situatë shumë të palakmueshme edhe shumë të vështirë, gjithsesi e ngarkon veten me mëkate. Ato qka edin edhe ato qka nuk edin e ka për qëllim Muhamedi sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallem gjatë momenteve të neglijensës, gjatë momenteve të jo koncentrimit, pa dashje e ka bo njeriu. Mirë po, me bo këjtë diçka tjetër është me bo njeriu mëkatin, duke ditë se është mëkat, duke logaritë se Allah ma falë mu më katin, e kjo është gabim shumë i madhë. Sepse këto njeriu i cili ndodhë, shumë këna ndëgju, kur dalë në penzion, atër filloj me u falë. Ose një ko përdu me shudzu kohën jetën time për diçka tjetër, dikur ma vonë, pendohëna, se Allah po thot i falë më katet, edhe pastaj vazhdoj. Po, ai i cili thot këtu o fjalë duhet me i pas dy momente parasysh shumë të rëndësishme. E para, valë, po dhe në qoftë planifikimi ti për një kohë shumë të shkurt, jo si kur danë penzion, po edhe për një moment shumë të shkurt, ma vonë, pendohëna, edhe nuk e boj këtë mëkat. Valë, kush po të garanton se arrin ti atë moment të ma vonë shumë, duke di se gjdo moment mundet Allah me në marë shpirtin edhe me undana prej kësaj bote. Edhe e dyta, nëse arrin atë moment, atë ku arrin, kush po të garanton se ki me desht me u pendu prej ati mëkati. Mundodh që me mëkate mi shkruat zemra, si thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo mëkat lën nga një njollë pikë të zezë në zemër,
duke u shtu, duke u shumu pikat zeza dhe dikur, runa Zot nëse nuk ka pendim, atër bot krejt zemra bot e zez. Edhe atër mu njeriu nuk e logarit mëkatin si mëkat, po ndin knacina ato mëkate, edhe as që i shkon mendja për me u pendu. Edhe befas i vjen vdekja, edhe del para Allahut me këto mëkate. Pra na duhet sa ma shpejt me u pendu, sa ma shpejt me u largu prej mëkateve, edhe, pa kur far dyshimi, akoma ma mirë, për mos me mra në mëkat, duhet të informohem edhe të dim se çka është mëkat e çka nuk është mëkat. Se Allah subhanu tala, këto është edhe urtësia, pse Allah ka dërgu pejgamber edhe ka zbrit libra, për me na tregu rrugën neve matë shkur deri të gjeneti, për me na tregu qka është e dobishme, qka është e dëmshme, qka është pozitive, qka është negative, qka është mirë, qka është e keqe, e për këto duhesh me informu, po informu nuk mund është me ditë. Wallahu alem. Po hoqë është shkoha tani të bëjmë një pauzë të shkurtër. Të ndrorë miqë, vazhdojnë që të ndroni me ne, këthejemi pas pak, inshallah.